Një debati jo ashpër ka ndodhur mes Hyseinit dhe Brunos gjatë publicitetit të puntatës së ditës së hënë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Pasi Bruno tha se Mikela ka qenë e vetmja që i ka folur, se nuk ka qenë mirë, ndërhyrja Elvisa duke i thënë se kishin folur me mesazhe, po si ka kthyer përgjigje. Pas kësaj nisi përplasja e ashpër mes dy djemve. Ta plas mikrofoni në kokë, më tha mua, dëgjoj duke thënë Bruno. Teksa djemë të tjirë përpiqeshin të mbanin konkurentët që të mos kishte përplasje fizike. Më pas të dy shkuan në prapa skenë dhe Hyseini përsëriste Brunos, mos më bëj mua skena, kaq po të them. Si pas gjitha gjasave në prapa skenë ka pasur përballje dhe fizike, e cila u bë shkak për largimin e Hyseinit nga reality show për putar.